pagi kanë trazu politikisht Kosovë. Kjo është e vërteta. Ne mendojmë që në rastet të tila, ku kemi pasur dhe në të kaluarën, kur ndë një zyrtar i larë shtetror është palafaquar me dyshimet të tila, me akuzat të tila, kam dhe ndërheqi. Dhe po mendoj që kjo ka qenë një praktikë shumë e mirë, e cila e ka rujt kredibilitetin e institucionet të Republikës Kosovës. Po, më konkretisht, në kaluarën gjithë dhimi kemi pasur rastin edhe Zotit Haradinaj, cili në momentin kur dy herë Ramazi ka dhënë dorëheqje. Pra, ka qenë një veprim i cili dorën e zemër do përshëndetur. Pse, sepse kjo i ka të i kalu synimet personale dhe se paraqet një refuzim që aty të gjykohet Kosova. Ta zëmë nëse Artana Brashi i ngritë të aktakuz, po supozoj. Dhe unë shkoj aty në cilësinë e një përfacimi të lartë shtetror. Kjo ka një reflektim dhe konotacion shumë keq. A ka dallim që në rastin e Haradinajt ai ka qenë kryeministër, kurse këtu bëhet fjalë për presidentin, në kontekstin e asaj që Zoti Haradinaj herën e parë është ftuar në Hagë dhe ka udhëtuar më njëherë është para Burgosur. Herën e dytë Zoti Haradinaj ka dhënë ndërheqje nga posti kryeministrit, por ka mbetur kryeministër në detyrë deri në formimin, mbajtjen e zgjedhjeve dhe formimin e qeverisë së re, që zgjati siç e dim 6 muaj ose edhe më tepër, kurse në rastin e presidentit, nëse dërhiqet, ka një ushtrues detyre dhe kjo mund të ketë edhe implikime politike. Shiko, këto detaje ndoshta është mirë dhe mi analizua edhe gjatë kohës që kemi këtu në dispozicion si në emision. Por të krasi presidentit duke pas parasysh që mbi baza kushtetuse, para qet një kategorin më të nalë të përfacimit institucional. Pra presidenti i Republikës përfacën unitetin e spektrit politik dhe të popullit Kosovës, pavarësisht dallimeve etnike, religjioze të tjera të tjera. Pra në këtë rast konsideroj që është diçka shumë e ndjeshme dhe mendojmë që në këtë mënyrën se si kanë rrjedhur qërat, duke pas parasysh edhe kohën kur gjykata speciale ka qenë ende si tem diskutimi dhe është bërë qka është bërë dhe se mendojmë që në atje duhet të shkojnë në cilësin si Hashim Thaçi, po jo si presidenti i Republikës Kosovës. Se kjo dëmton Kosovën? Po. Zonja Kadrija, është dashur t'jap dërhesi, Zoti Thaçi, me njerë, edhe pse nuk është e konfirmuar akt akuza, se a i tha, nëse konfirmohet, do t'jap dërhesi. Po, e ka bo, Zoti Thaçi, veç e ka bo e atë deklarat që ka thonë nëse konfirmohet, sepse kjo është një draft akt akuz, do më thonë nuk është një akt akuz e ngritur, dhe vetë mënyra se si është paraqit kjo akt akuz ka bërë shkelje të rregullave të gjykatës speciale për shkak se s'ka ndodhur në një histori që prokuroria me publikuar një akt akuz të tillë, sepse fillimisht është dashur kjo akt akuz të konfirmohet nga gjykata në mënyrë që më pas me u bë publike. Dhe mendoj që kjo është krejt një çështje politike, sepse vetë forma, sepse presidenti Hashim Thaçi a ditë veç ka qenë rrugës duke u për Washington ku janë prit nga zyrtarët e lartë të Amerikës për rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe të ngritet dhe të publikohet një akt akuzë të tillë në momentin që ai veç ka qenë për rrugë, ka qenë e padrejtë dhe unë mendoj që është shumë politike. Është e drejtë e qëllimshme, po. Unë mendoj që është e drejtë e Zotit Thaçi, me menduar ka 3 ditë që po intervistohet dhe është e drejtë e Zotit Thaçi që a dëshëron me dhënë ndërheqje apo nuk dëshëron. Momentin është deklaruar para mediave dhe ju ka drejtuar popullit të Kosovës se në momentin që konfirmohet akt akuza do të jap ndërheqje. Çështja është se a duke u marrë në pyetje si presidenti Kosovës